duar me shumë seriozitet të gjithë këtë proces, i cili megjithatë duhet një proces, duhet të jetë një proces sa më shumë transparent dhe i sakt. Ndaj jemi duke monitoruar këtë proces, i cili në fakt për në 1:09 është duke vijuar prej orës 14:30 ditës së sotme, pra ku uri nis numërimi pas ditës së sërish së sot me pranorën 6:00 që u ndërpre, ka rifilluar me pak vonesë për arsye të mungesës dhe të vonesës antarëve të grupeve të numërimit të subjektit Partisë Demokratike, por ka rinisur më tej dhe tashmë po vijon me ritme të mira dhe kemi vendosur pra sigurisht që të vijojmë dhe ta përmbyllim të proces dhe ta finalizojmë pra pa ndërprerje. Nëse do të ruhet ky ritëm, a do të mund të realizohet numërimi për 48 orë ashtu siç janë edhe pritshmëritë? Pa tjetër që po, ne jemi të përgatitur që edhe me grupet e numërimit dhe për të zëvëndësuar gjithashtu antarët e grupeve të numërimit për të vijuar procesin dhe për ta finalizuar ashtu si kurse kemi thënë në një kohë shumë të shpejt. Po sigurisht duke garantuar gjitha standardet dhe duke bërë pra maksimumin edhe përsa i përket të gjithë procesit i cili kërkon një monitorim të vazhdueshëm nga gjitha palët. Si ministre, ndoshta keni parë edhe atmosferën, ka grumbullime me shumë të gjithë persona dhe shumë persona që nuk i kanë mbajtur maskën, janë respektuar masat anti-Covid këto ditë zgjedhjeve. Ka patur një zbatim të mirë të masave anti-Covid përsa i përket ditës së zgjedhjeve, ku në fakt të gjithë protokolli i miratuar nga Instituti i Shëndetit Publik dhe nga Ministria e Shëndetësisë përsa i përket ditës së zgjedhjeve është zbatuar me shumë përpikmëri për të gjithë të qendrat e votimit, gjithashtu edhe përsa i përket pikave ku aktualisht po numërohet në KZZ, është të gjithë janë të njohur me rregullat dhe me protokollat e sigurisë së shëndetit në këto qendra, ndaj kemi bërë apele të përsëritura për vendosjen e maskave, distancave dhe sigurisht dhe ajrisjen e ambienteve, dhe këtu mund shihni që është ndodh ky proces dhe sigurisht ky është një proces në vazhdim ku her pas here bëhet ky apel dhe siç po e shihni edhe tani mbas krave të mia, po bëhet një apel i tillë, pra për të zbatuar masat e distancës edhe të mbajtjes së maskave. Mund të kemi një shtim të rasteve pas ditës së zgjedhjeve që ndoshta duke referuar ditës së sotme që ishte numërimi i ulët të rasteve do të shtojë fluj në rasteve të reja? Ne jemi në një epidemi dhe nuk mund të themi dot që epidemia ka mbaruar apo Covidi nuk është më mes nesh. Kjo është një fakt që ne kemi thënë gjithmonë që rreziku nga grumbullimet ekziston dhe sigurisht shpresojmë shumë që edhe ato po themi takime elektorale që u bën në mjedise apo në pranitë të njerëzve të cilët nuk ruajnë as distancën as maskat mund të sjellin ndër ato një rritje të rasteve dhe sigurisht ndaj jemi duke bërë apel edhe qendrave pra të numërimit në KZZ për të ruajtur pikërisht dhe për të zbatuar këto protokolle që të mos ketë pra një risk të infektueshmërisë nëpër këto struktura. Ishte Gerta Manasiliu, ministre e Shëndetësisë, numri 4 në listën e Partisë Socialiste për qarkun e Tiranës, sa e foli nga